nuk haroj mi Trushkutelin, unë gjitë në skenën e teatrit kombëtar, në moderimin e Raimonda Shundit, artistët Edmond Budina, Justina Aliaj, Naun Shundi dhe gazetari Blendi Fevziu recituan para publikut copëzan nga shkrimet, poezit, kritikat dhe përrallat aq të dashura për shumë këndë. Kam punuar pa interes vetjak, bile kundër interesit vetjak. Nuk kam ndjekur kurrë pasurimin tim, sepse ky pasurim mund të bëje vetëm me dy mjete, me vjedhje dhe me tradhti. Vetëtimtar i Skënderbeut në kupën e qiellit të arbër. Ai mshiron nerin dhe lavdin ton, vetdijen dhe qëndresën, trimërin dhe krenarin. E Skënderbeu është për ne shkëmbë e mal, krua e liqen, lise ah, lule e bar është Shqipëri. Blendi Fevziu e cilëson Mitrushkutelin si një nga prozatorët më të mirë dhe veçon botimin për Lazgush për Adecin, që për gazetarin është një nga krimtarit më të larta. Ka luajtur një rol për gazetën Shqipëria e Re, që ishte e jashtëzakonshme në atë kohë si kryeredaktor, dhe ka luajtur pikrisht këto momente një rol të dytë shumë të rëndësishëm për Shqipërinë, botimin e librit të Lazgush për Adecin, librit parë. Jam i sigurt që Lazgush për Adecin nuk do të kishte botuar kurrë poezitë e tij në një vëllim, nëse Mitrushkuteli nuk do t'i merrte, t'i grumbullonte, t'i publikonte, duke i lënë Shqipërisë trashëgim një nga perlat e poezisë, historisë poezisë shqipe. Një nga librat që gjykoj ende sot është nga më të pakonkurrueshmit në raport me krijtarinë poetike. Edmond Budina kthehet tek akuzat e bëra ndaj figurës së Kutelit për luftën kundër Bashkimit Sovjetik dhe lexon disa nga dëshmitë në librin Net Moldave. Përgjigjen e Kutelit e ka treguar Skënder Luarasi, i cili ndodhej në sallën e pedagogëve atje ku zhvillohej kjo, e institutit atë ditë, kur Kuteli hyri dhe u hodhi mbi tryezë, një tufë gazeta dhe revista ku disa nga pedagogët e pranishëm shfaqeshin në foto të veshur me këmisha të zeza e me simbole të Mussolinit të këmerrin pjesë në manifestime fashiste. Ju nuk më doni se pas kam qenë në gardën e Hekurt, në Rumani, por ju nuk kini asgjën si këto për mua. Ju tha atyre Kuteli, ja që kini qenë ju, dhe këta ishin udhëheqësit e lidhjes së shkrimtarëve që u bën më pas edhe njerëz të fuqishëm. Nuk harojmë Trushkutelin, u realizua në kuadër të festivalit për mbrojtjen e teatrit kombëtar.